Në salën e vogël të qendrës sportive Boris Trajkovski deri në mesditë me dozën e tretë të vaksinës anti-Covid janë imunizuar 15 qytetarë. Ndonse është dita e parë që ka nisur të aplikohet doza e tretë përforcuese. Interesimi i qytetarëve është në nivel, vlerësojnë mjekët e angazhuar në këtë pikë vaksinimi. Ima interes general në dyde populacija nga 60 godini, ku ishte se vakcinirani sa dve dozi vo stranski zemlji, prece vo Srbija. И од медицински персонал кој што е вакциниран тука и веќе со наполнети 6 месеци веќе ми е аплицирана и третата доза Pfizer. Апсолутно не, никаков сомнеш немаше. Морам да напоменам дека има и голем интерес од граѓани што доаѓаат само да се информираат, да прашаат кога, како може да примат доза и каде. Në pikat e vaksinimit kishte interesim nga shumë qytetarë për të marrë dozën e tretë, mirëpo sipas rekomandimit të Komitetit të Imunizimit, atë mund ta pranojnë vetëm 3 kategori qytetarësh. Që sot doza e tretë e vaksinës është në dispozicion për të gjithë qytetarët mbi moshën 60 vjeç, për të gjithë punonjësit shëndetësor dhe personat me sëmundje kronike pavarësisht të moshës. Televizioni 21 i pyeti disa persona mbi moshën 60 vjeç, të cilët po vaksinoheshin me dozën e parë ose të dytë, nëse janë të gatshëm që të marrin edhe të tretën pas 6 muajsh. Ata ishin me mendime të ndara. Për një zonjë, dy doza ishin të mjaftueshme, ndërsa qytetarët e tjerë thanë se do të veprojnë sipas rekomandimeve që japin ekspertët shëndetësor. Ne kem tretën do ftoftë. Po, më çisha më marr si jote. Të zi mori këtë valla. Merrens. Qish në thujmë? Asum nga 60 godini, ali ne znam, ovo je se ušte novo, nëli. Sa koliko i kako ke bide, ke gi slušame samo, znači, srušnjacite, kako ke rečet, morame da gi slušame, taka. Doza e trete vaksinës jepet vetëm nga prodhuesi Pfizer, ndërsa në mënyrë shtes do të vijojnë rekomandime për përdorimin e mundshëm të vaksinave nga prodhuesit e tjerë. Që të merë një dozën e tretë e vaksinës anti-Covid, duhet të kalojnë 6 muaj nga imunizimi me 2 doza. Doza e tretë mund të merët në gjithdo pikë vaksinimi edhe atë pa termin.